Kosova nuk ka raporte të tendosura me Turqinë në rrethanat e tashme edhe me Turqinë e tashme, e, e, e kom fjalën, Turqinë e tashme laike. Jo, Turqinë nuk ata, ka. ata turkët. A, edhe unë jam që mos me pas. Ka raporte të mira, bashkëpunim të shumanshëm në shumë fusha, reciprok, por që ky bashkëpunim të diktohet nga kërkesa që mund të ketë Turqia, e kishte edhe publikisht, që ndryshojnë plan programet shkollore, Po ka pas. Mbi historinë. Mbi historinë. Kjo duket gjë pak neveritse. Neveritse, edhe- e shëmtuar, edhe e papranueshme për Një popull. trashëgiminë Edhe historike kulturën e të historinë popullit. popullit shqiptar. Shumë e saktë dhe shumë e vërtetë. Në vend që shkenca nuk guxon me pas shkenca, nuk duhet me pas presion nga asnjë ideologji fetare. Sakt. Shkenca duhet me pas mbështetje të historiografisë, pavarësisht çfarë historiografie është zhvilluar. Ne, si historianë dhe si mësimdhënëse, si profesor apo si organizator të disa ngjarje që pi mundohemi mi zhvillue, ne nuk jemi duke luftuar kundër historive apo kulturës të popullit tjerë. Po, i- Ne kemi për obligim me zbardh historiografinë tonë shqiptare në raport me historiografinë e shteteve të cilat e kanë pushtuar këtë vend. Edhe populli turk ose qeveria turke, edhe qeveria greke, edhe qeveria serbe, po edhe qeveria shqiptare duhet të ulemi, të bëjnë një kontratë marrëveshje që qeverit nuk do të përzihen në raport me kulturat, me shkencën, me historinë.